Ndeshja e fundit për mbyllëse e kategorisë së parë mes kampiones Lushja dhe Partizanit të vendit të dytë, që kishte fituar të drejtën për të ngjitur në superiore sezonin e ardhshëm, nuk i ka shpëtuar problematikës mes dy tifozërive. Pavarësisht se rezultati nuk kishte rëndësi për asnjërin palë, ai duket se kishte tendosur maksimalisht tifozët e shumtë. Shkak për shpërthimin e një situate jo fort të këndshme ka qenë goli barazimit për vendasit. Prancorin topi goditur nga Stojković e kishte kaluar vijin fatale, ndërsa tifozët e kuqe kanë kontestuar këtë gjë. Menjëherë ka ardhur kundër përgjigje tifozërisë lushnjare që nuk ka kursyer as gurët në drejtim të miqve. Pas një ndërprerje të ndeshjes dhe rikthimit të qetësisë nga forcat e policisë, loja ka vazhduar pa probleme mes futbollistëve. Për sa i përket kronikës, duhet theksuar se rezultatin e ka zhbllokuar Ola Dele për të kuqt. Ai godet nga një largësi prej 30 metrash në minutën shtesë të pjesës së parë dhe shënon një eurogol. Topi pushon në trekëndshin e portierit Spahov, i cili s'ka çfarë të bëjë, vetëm ta nxjerr topin nga rrjeta. Sapo i vihet topi në lojë nga mesi i fushës, aksioni zhvendoset në gjysmën fushën e të kuqve, ku serbi Stojković finalizon me kokë dhe barazon takimin. Raste do të ishin sërish të shumta. Në prani të rreth 7000 tifozëve kjo ndeshje kishte një dekor të jashtëzakonshëm. Ndërkohë që pjesa e dytë ka vijuar të jetë një betejë mes sulmesh e kundërsulmesh me të dyja skuadrat. Golashtuesi më i mirë në kategorinë e parë Mikel Tsanka i ka kaluar të titën e përsi 2-1 në minutën e 65, ndërsa Malo ka arritur të barazojë 2-2 në minutën e 69. Përveç dekorit të mrekullueshëm, rezultati vlen